Një sallë dasmash shërben si klasë kolektive për nxënësit e shkollës nëndvjeçare Selam Musai në Vlorë, pasi godina e tyre është në proces restaurimi. Para dite, aty bëjnë mësim bashkë nxënësit e klasës së parë dhe të dytë, ndërsa pas dite, ato të klasave nga e treta tek e pesta. Është më mirë të bëjmë mësim në këto kushte se sa të bëjmë me telefon me klasë parë. Mësuesi thot se kjo ishte zgjidhje e prindërve në pamundësi për t'i dërguar fëmijët për të ndjekur procesin mësimor në shkollat e qytetit. Zgjidhje e prindërve sepse e kanë larg që nuk donin që t'i lëvizni fëmijët në shkollë. Edhe pse e pranojnë se mësimi në këto kushte nuk mund të cilësohet normal, prindër dhe familjar të nxënësve thonë se e ka qenë kërkesë e tyre si zgjidhje e detyruar nga pamundësia. Marë nga keqë kudemin. Un kam një muaj saktë, s'kam sot. As mësojnë, as bëjnë, ti të mësoj ai fëmi këtu. Ka shpërndar nxënësit, ca në Vlorë, ca këtu, ca këtu. Ku është bashkia? Pse s'del? Ndërsa fëmijët e Babicës po bëjnë mësim në kushte të pazakonta, në drejtorinë arsimore të Vlorës nuk janë fare në dijeni. E kontaktuar, drejtoria thotë se nxënësit e shkollës Selam Musai e kryen mësimin me turne në shkollën Telindini, dhe jo në sallën e dasmave të lokalit të fshatit.